Këngët e Shekullit mundësohet nga Posta Shqiptare dhe AMC, sponsor i përgjithshëm. Në WhatsApp Reloaded ka gjithmonë një dhuratë që mund të fitohet. Thjesht rimbush numrin tënd WhatsApp me 1000 lek ose më shumë. Hyr në whatsapp.al, fut kodin që ke marrë mbas rimbushjes dhe merr këtë, ose këtë, ose këtë, ose shumë të tjera, sepse me WhatsApp Reloaded ka shumë dhurata për të fituar. WhatsApp, çdo gjë është e mundur. Posta Shqiptare, ne jemi pranë jush. Zgjidh një nga kompletet Chateau Dax, sepse Brunes ofron tani çmimet më të volitshme për ju. Alfa Relax 3500 euro, Marti 2400 euro dhe Serena 2200 euro. Gjithashtu, mund të blini me këste me interes zero, sepse Brunes paguan për ju interesin e kredisë pranë Union Bank. Mirë se vini te Brunes. Prapë këtu? Duket se Kastrati na bashkon. Besi më duhet iki. E more kuponin tatimor? Jo, për çfarë kuponi? Me marrjen dhe ruajtjen e kuponit tatimor në çdo pikë Kastrati, kompania ju siguron për çdo furnizim tuaj. Ndaj kërkoje atë. Me Kastratin, udhëtoni i sigurt. People around me feel the groove music pumping on the beat. Kur diçka është ekstra e mirë, askush nuk do që ta ndryshojë. E megjithatë, në frigoriferin tonë ka diçka të re. Ptuj Ekstra, sallam slloven me standarde europiane. Gjej vetveten në cilësi dhe shije.